është një ugur në shkup. A i është ish kretari i mundonit të nëzënëzve shqiptar, si dhe ideator i të njëtit. A i njëherit është student pran Universitetit Balkanik në shkup. Sa një është prada, doftoj në skend, Jasir Asani. Ju uroj mirëseardhjen në hapjen dhe në kuvendin e parë të forumit të ri në orë shqiptar. Sot, 5 marsi, simbolizon një datë historike edhe për forumin ri në orë shqiptar, pasi që, ashtu si që dhime edhe më herët, në më thëmë 5 marsi simbolizon disa data të ndryshme, ashtu si rënjen e në më lartin e familjes jashareve, epopejken e UQK-s, jakë në parë kishim edhe 10 vjetorin e pavarësisë e Kosovës, e kështu me radhë shpresëm që edhe në të ardhmen 5 marsi të festohë si një ditë kombëtare e cila do jetë kombëtare plotësisht për gjithë rinin shqiptare dhe për popullin tonë shqiptar. Sot mund të vërejet edhe nga pamja ime fizike, emocionet që kemi ne si këshillin i thues të paraqitemi këtu për para jush, për para shumë profesorve, për para biznismenve, për para shumë mitve të cilët gravitojnë nga shumë qytete shqiptare për të themeluar Forumin Rinor Shqiptar. Forumin Rinor Shqiptar, ashtu si që dini, është organizat jo qeveritare dhe plotësisht kombëtare e cila do të veproj në gjitha fushat për të unifikuar rinin shqiptare. Interesimi i madh i të gjithë shqiptarve rinis, posaçërisht, në qytetet të ndryshme duke filluar nga Kumanova e Gjerë në Struk, duke filluar Prishtin e Tiran dhe duke mos haruar Luginën e Preshevës. Kjo neve nga mundësoj edhe më shumë që na të pregatitim të bëjmë një projekt e cili të quhet Forumi Rinor Shqiptar, ku këtu do të bëhemi të gjithë të rritë për të vepruar dhe për të ndryshuar këto sisteme manipulative që të cilët dëshmojnë dhe qdoherë shqiptarët mundohen t'i qesin në tokë. Ne në të ardhmen, ashtu si unifikim që të dëbohemi Shirini, shpresojmë që në proceset të ndryshme euroatlantike, ashtu si që dhe vloga e forumit rinor shqiptar simbolizon bashkimin e rinis drejt proceseve euroatlantike. Në prit të mbara dhe ju uroj sukseset gjithë që të jeni antarë të forumit rinor shqiptar.